Atëherë unë do ta lexoj Kresi edhe në fund juve të betojnë. Betohem në nderin tim se do të kryejmë ndërgjegjet e tyre në antarit të Këshillit Bashkiak dhe do t'i bindem pushtetutës dhe ligjeve. Betohem se në gjitha veprimtarinë time do të udhëhiqem nga interesat e shtetasve të Bashkisë së Tiranës dhe do të punoj me ndershmëri e përkushtim për zhvillimin dhe rritjen e mirëqenies tyre. Betohem. Mirë erdhe. Jemi shumë të kënaqur zoti kryetar, mirë se keni ardhur. Fjala për ju. Unë desha të bëj një ndërhyrje për procedurë. Më pas, për procedurë unë kam të drejtën ta bëj. Jo, të lutem, më pas. Jo, unë do ta bëj se kam ndërhyrje për procedurë. Drejta gjysmore derisa të kryeni. Kryetari i Bashkisë do bëj prezantimin e buxhetit dhe unë kam nevojë për procedurë. Lutem se si ne funksionojmë. Mbledhjen e drejtoj unë, nëse do, atëherë eja këtu merr drejtimin e mbledhjes dhe bëhet siç unë po ju them më pas. Pra ne kemi ma jep rregulloria të drejtën që të bëj për procedurë ndërhyrje kur unë ta mendoj. Pra rregulloria ka përcaktuar që mbledhjen e drejtoj unë. Të lutem, më prit, më pas. Në radhë parë kryetari i Bashkisë, i cili do të na tregojë se për çfarë jemi mbledhur. Mirëmëngjes gjithëve, edhe gëzuar festat. Ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen sot. E di që për pjesën më të madhe të qytetit kanë filluar pushimet. Megjithatë kush ka pas bëj me Bashkinë e Tiranës, e din që ky është një operacion 24 në 7, 365 ditë të vitit. Patëm një mundësi dje me një pjesë madhe të kolegëve të Këshillit të uronim Krishtlindjet në gjitha komunitetet e krishterë të qytetit tonë. Sot në darkë me propozim tim Zot Frendos, ka qenë një kritik që ma kanë bërë nga vitet e kaluara. Ne shtrojmë darka iftarit, darkat e Bajramit, ndërkohë s'kemi pasur një darkë zyrtare të Krishtlindjeve të Bashkisë, kështu që këshillën e im Zot Frendos do ta zbatoj nga sot, duke qenë se për gjithë komunitetet krishtera ditët para Krishtlindjes janë zëna me shërbesin, kështu darka zyrtare ku besoj keni marrë dhe informacionin do të jetë sot. Po kështu përveç Kishës Katolike kemi bashkëpunim shumë mirë me Kishën Ortodokse të qytetit tonë. Kryeministri po përgatit një vendim Këshillit të Ministrave për të transferuar në inventarin e Bashkisë së Tiranës tokën e Kishës së Shën Prokopit në kodrat e liçenit. Më pas, me një vendim Këshillit Bashkiak, ne do bëjmë formalitetin e dhurimit të tokës Kishës, diçka që në fakt duhet të kishte ndodhur që në vitin 91-92, ku ju dha ish restoranti që ishte ish kisha deri në revolucionin kulturor të 67-s Bashkësisë dhe Komunitetit Ortodoks, pastaj nuk u bën letrat për diçka të tillë. Tani që kemi vendosur që kisha Shën Prokopi do të rindërtohet siç ka qenë kisha origjinale, besoj që kemi një lajm të mirë edhe për komunitetin ortodoks, ndërkohë që edhe për komunitetin e krishterëve ungjillor kemi një ndihmës të vogël për një kishë që është prishur dhe është dëmtuar, dhe besoj që kemi pasur lajme të mira për gjithë bashkësitë e krishtera të qytetit tonë këtë Krishtlindje. Kjo është padyshim mbledhja më e rëndësishme e këtij viti. Për të gjithë ne miratojmë buxhetin e Bashkisë Tiranës për vitin që vjen, që përkon dhe me 100 vjetorin e Tiranës kryeqytet. Por përpara se të kalojmë tek diskutimin për buxhetin, dua të përfitoj nga ky rast për të thënë disa gjëra. Spari, kjo është mbledhja e fundit për këtë vit, ose shpresoj e fundit, nëse nuk do të kemi një emergjencë. Një vit që besoj ka qenë saj suksesshëm, po aq edhe sfidues dhe jashtëzakonisht i vështirë me gjithë çka ndodhi në qytetin tonë dhe në vendin tonë. Themi vështirë sepse tërmeti 21 shtatorit, fillimisht dhe më pas ai shkatruesi 26 nëntorit, la jo pak shenja në jetën e secilit prej nesh. Ishte një nga ato ngjarje të cilat do të mbesin gjatë në kujtesë dhe nuk do të harrohen lehtë, ashtu si brezit tim i kujtonin gjithmonë tërmetin e 79-s që unë nuk e përjetova, po që më ka shoqëruar gjithë jetën si një diskutim me të afërmit, dhe jam i sigurt ky 2019-s do shoqëroj gjithë gjeneratën e re të shqiptarëve sa të jetë jeta. Sigurisht për shkak të viktimave që ky tërmet shkaktoi, për tronditjen e madhe që solli sidomos tek fëmijët, po edhe tek të rriturit, dhe për dëmet e mëdha në shtëpitë, bizneset e shumë familjeve të Tiranës, Durrësit, Thumanës, Laçit edhe gjithë zonave të prekura. Por ky tërmet nuk do të harrohet lehtë, sepse në ditët që pasuan, kuptuam se ne kemi një forcë shumë të madhe brenda vetes, një forcë që na bëri të ringrihemi shpejt dhe më të fortë se sa më përpara. Kjo forcë quhet dashuria që ne kemi për njëri tjetrin, për këtë qytet edhe për këtë vend. Qyteti ynë sot është më i fortë se më parë, është më i bashkuar se kur, më solidar se asnjëherë tjetër. Ndaj sot kam një urim të veçantë për gjithë qytetarët e Tiranës, në qendër apo në periferi, por dhe qytetarët e qyteteve tjera që u prekën rënd nga tërmeti,
që tavolinën ta kenë plot, por zemrën ta kenë akoma dhe më plot. Tërmeti mund ta ketë gjunjëzuar vetëm për pak kohë, por nuk na vuri poshtë për asnjë çast. Ndërsa ekipet tona të shërbimeve sociale edhe sot janë duke shkuar fshat në fshat për të ndarë dhuratat për fëmijët, unë do të falenderoj dhe të jap një përqafim të veçantë për të gjithë fëmijët e Tiranës që u përfshin në atë që ne i quajtëm operacioni Kutia. Ishte mbreslëndse të shihej se sa shumë fëmijë të kopshteve apo në zonat shkollash që kishin dëshirë të kontribonin për bashkëmoshatarët e tyre, që dhe ata të festonin Krishtlindjen dhe vitin e ri si gjithë fëmijët e tjerë. Ky operacion i kushtua të gjithë fëmijëve të prekur nga tërmeti në fshatrat e Tiranës apo në Durrës, Tuman, Laç dhe në të gjithë zonat e prekura, dhe tregoj edhe një herë se vlera më e madhe që ka qyteti ynë i Tiranës është bujaria. Ndaj falenderoj të gjithë voglushët e Tiranës, më mbushim me kënaqëri për të ardhmen e këtij qyteti dhe u premtoj se në mandatin e dytë do vazhdojmë të punojmë për ta dhe me ta që qyteti të jetë i tyre sa është edhe yni. Një nga momentet më të rëndësishme këtyre festave ishte edhe dhënia e ndihmës për njerëzit në nevojë. Dje festuam Krishtlindjen duke shërbyer vaktet ngrohta në të gjithë qendrat tona sociale për njerëzit e pamundur, për ata që janë të moshuar ose për ata që janë të vetmuar. E kemi kthyer në traditë në qendrat tona sociale për çdo fest që kushdo në qytetin tonë trajtohet me dashuri dhe ngrohtësi. Njeriu, sidomos në prag festash, ka nevojë për dashuri e të ndjejë tjerët pranë. Ndaj do ju kërkoj që krahas kohës me familjet tuaj të gjeni pak kohë dhe të kaloni çaste me njerëzit në nevojë. Mund të jetë një komshi, mund të jetë një afërm, mund të jetë një çift të moshuarish, mund të jetë një i vetmuar. Besoj që secili prej nesh mund të gjejë një orë kohë edhe në të gjithë programet që ne kemi për asistencë sociale të bashkangjitet edhe të na japi një dorë. Nga ana tjetër jam i lumtur që kemi mbajtur fjalën për familjet që u prekën nga tërmeti i 21 shtatorit, për nga tërmeti ynë i parë, siç na keni parë çdo ditë me kryeministrin jemi duke dhënë nga një shtëpi të re dhe jemi besoj deri në natën e ndrimit të viteve do të kemi 50 shtëpi të ndërtuara në Tiranë, të reja, shumë prej tyre edhe më të mëdha, sigurisht dhe më të mira se sa shtëpitë që shkatroi tërmeti i parë. Disa prej donatorëve janë rreth 50 donatorë, disa prej donatorëve që tashmë kanë dhuruar këto shtëpi ose janë bërë mukajet kur i thon për dhurimin e këtyre shtëpive, janë këtu mes nesh. Do të falenderoj Luanin, Gazin, Eridianin dhe gjithë kolegët e tjerë që janë bërë pjesë se këtij operacioni për ndihmuar me shtëpitë e reja të atyre që u prekën nga tërmeti i parë. Bashkë me kryeministrin kemi qenë disa prej këtyre shtëpive për dhënë çelësin e shtëpisë re, nga Rifati në Vishnje, Momhidian në Mazrek, Seferpoçi në Fark, Fiqëri Lamit gjithashtu në Mazrek në Ndroq, në Kashar, Osman Toshit në Arban, Ramazan Materes në Ndroq, Gjevdet Belegut në Petrel, Edmonda Herie Zeles Djen Baqar, edhe shumë tjerë. Sot me kryeministrin do të kemi prapë një shtëpi të re të mënyrë stafës në Picall të Petreles dhe është tregues që nëse premtojmë diçka e bëjmë. Ndoshta jo aq shpejt sa do donim, duke qenë se tërmeti i dytë na gjeti teksa rikuperonin nga tërmeti i parë, por gjithsesi brenda afatit që ne lam për këto shtëpi përpara vitit të ri. Kam një mirënjohje të veçantë për gjithë ju. Puna e rindërtimit nuk mbyllet këtu, edhe sot ne do të kalojmë 300 bonuse qeraje për ta çuar mbi 2000 numrin e familjeve që ka qeran 100% të paguar nga Bashkia e Tiranës, teksa ne ose teksa paralelisht po zhvillojë një takim Këshillin e Ministrave që do të na autorizojë që për pallatet evakuuara ne të bëjmë atë që quhet një studim i thellë për të zbuluar nëse janë të rikuperueshme dhe nëse janë të rikuperueshme me çfarë rikuperimi. Do duhet i ndërtojmë nga e para, nëse s'janë, apo do duhet t'i përforcojmë nëse janë të rikuperueshme dhe cila është kostoja. Atje ku kostoja përafrohet me ndërtimin nga e para, do preferonim t'i bënim nga e para, se sa të arnonim një ndërtim të vjetër. Kam një mirënjohje të veçantë jo vetëm për ju këtu në sallë, por edhe për gjithë ekipin tim, ata që janë mbas shpinës time në terren ose në zyrat e tjera të kësaj bashkie, që kanë menaxhuar me profesionalizëm një përkushtim, një emergjencë të pazakontë për kryeqytetin tonë. Strehuam në kohë rekord, siç u thash, në shtëpi me qira familjet e para dhe sot e kalojmë shifrën mbi 2000 familje. Duhet ju falenderoj për shumë mbledhje urgjente, e di që ka qenë fundi i vitit dhe shumë prej jush përveç se keni qenë antar të Këshillit Bashkiak, keni pasur dhe familjet tuaja dhe të afërmit tuaja për të kujdesur, por besoj që ja dolëm gjithë bashkë edhe mund ta quajmë që faza e emergjencës për Tiranën ka kaluar. Me projektin e rindërtimit ne do të vijojmë që në ditët e para të janarit. Kemi përfunduar modelin e parë që t'ja prezantojmë qeverisë për lagjin e re në Vaqar. Bashkë me kryeministrin kemi vendosur që ish poligoni i cili dje kaloi me vendim Këshillit Ministrave në pronë të Bashkisë së Tiranës të jetë modeli ynë i parë dhe pastaj do të vazhdojmë Baldush, Pez, Petrel, Ndroq, Zallher edhe zonat e tjera ku
modeli që kemi preferuar është një model që i qëndërzon këto shtëpi, pra në vend që të shkojmë në shtëpi në fshatra të largët, ta shfrytëzojmë këtë dhe si një mundësi, pra jo çdo e keq vjen për keq, për t'i afruar nga Gjysulkonja, nga Kërçukja, fshatra që janë nga qendra e Tiranës 2 orë larg, e kanë emrin kryeqytet, po janë realisht në distanca ku shumë prej fëmijëve shkojnë në shkolla dhe klasa kolektive, një klasës parë, me një klasës tretë, një klasës 7 dhe një klasës 9, me një mësues në të njëjtën orë mësimi në të njëjtën dhomë. Kështu që kjo është një mundësi ideale për të prerë këtë zinxhir të varfërisë që nuk shkëputet me gjenerata, duke shfrytzuar mundësinë e një shtëpie të re, po dhe si një shans për një jetë të re për këta fëmijë që do të qëndërzohen dhe do të shkojnë në shkollë në një klasë me bashkëmoshatarët e tyre dhe jo me shumë veta në një klasë kolektive. Ndërkohë, me qeverinë po ecim shpejt dhe me disa projekte të tjera për ndërtimin, për disa lagje të reja të Tiranës, kemi filluar gjithë rikondicionin për lagjen e re në kombinat, që në fakt është vetëm kalimi i rrugës, madje dhe më kujtohet Meridiani dhe shtëpia që dham për familjen që fatkeqësisht humbi vajzën gjatë tërmetit në kombinat, ishte në anën tjetër të rrugës. Pra duam që ai lloj zhvillimi cilësor, dinjitoz, edhe estetik të jetë etalon për lagjen e re, pra si ajo lloj ndërtese, ato lloj apartamentesh, dhe për ata banorë është në fakt vetëm kalimi i rrugës, pra për ata banorë që do vendosin se do duhet të transferohen përfundimisht pa e prishur ekosistemin e tyre, pra duke shkuar në një shkolla kopshte çerdhe, po thjesht duke kaluar në anën tjetër të rrugës dhe për të shfrytzuar hapësirat nga ish godinat si hapësira publike, si hapësira lojrash sportive, edhe siç na rekomanduan edhe ekspertët japonesë me të cilët po punojmë për të marrë masat përgatitore në një terren shumë sismik siç është rajoni ynë, ne na duhet kemi hapësira publike ku janë dhe vend takime nëse do ketë një tërmet në të ardhmen. Kështu që për gjitha këto arsye urbanizimi që do ndodhi në kombinat do të jetë i paprecedent. I tillë është ai tek 5 Maj, në fundi i rrugës 5 Maj, lagja e re që po projektojmë tek bregu i Lumit, shumica e qyteteve në Evropë, shumica e qyteteve në fakt në botë, duke filluar nga Kairo apo nga Roma, janë zhvilluar buz lumene. Lumen kanë qenë jeta, ndërkohë që ne bregun e Lumit e kemi pasur një fjalë pejorative. Kështu që duam edhe ne më në fund për te Lanës që është një prua i glorifikuar, jo lum i mirëfillt, duam që lumin e Tiranës mos ta shohim më si një vend humbur, po duam ta transformojmë në një lagje ku Bashkia e Tiranës ka një pjesë të pronës bashkë me disa aksionerë të huaj që ka që nga viti 90 sa që ka degraduar si pronë dhe që mund të jetë një hapësirë ideale për lagjen e re tek 5 Maj, te bregu Lumit, dhe lagja tjetër që po përgatitemi ka të bëjë me të gjithë hapësirën tek uzina autotraktorëve, duke qenë se një pjesë e pallateve janë dëmtuar në zonën e kombinatit. Besoj që kjo hapësirë që është tashmë në pronë bashkisë mund të jetë nga të parat që fillon, pasi ka dhe më pak kleçka për pronë, është pronë 100% e jona dhe ne menjëherë mund të fillojmë ndërtimin e lagjes së re aty, edhe besoj disa nga këto vendime do i kemi të parat për fillimin e vitit tjetër. Kështu që nëse do ta quaja me një titull vitin 2020, do të jetë viti i punës, i rindërtimit edhe i shpresës. Ndërkohë, nuk mund të ri pa e përmendur që një reflektim të situatës emergjencës do të shikoni edhe në buxhetin e vitit 2020, në përputhje me ligjin për mbrojtjen civile, në buxhet janë pasqyruar të gjitha detyrimet që rrjedhin nga vendimi i Këshillit të Ministrave mbi gjendjen e fatkeqësisë natyrore, në cilin është sankcionuar fakti se për përballimin dhe lehtësimin e pasojave të fatkeqësisë natyrore, qarqet Durrës, Tiranë dhe Lezhë, institucionet publike janë të detyruara të marrin masa të jashtëzakonshme për përballimin e kësaj situate. Për sa më sipër, është reflektuar marrja e masave për akordimin e fondeve të nevojshme në emergjenca civile, duke ndryshuar si buxhetin e vitit 2019 dhe sigurisht duke ripar zërat kryesor dhe fondin e emergjencës për 2020. Për vitin e ardhshëm e kemi shumë fishuar zërin për emergjenca civile në krahasim me vitin e parë, duke dhënë një rëndësi më të madhe këtij zëri në buxhetin e bashkisë edhe si viti i rindërtimit apo rikuperimit të pasojave të tërmetit. Ndërkohë, dua shumë që të fokusohemi dhe jam edhe unë vetë kurios të dëgjoj nga ata që përfaqësojnë komisionet në Këshillin Bashkiak, por sidomos të ekonomisë, sepse besoj që emergjencat, reagimi në kohë, sistemimi qytetarëve të prekur nga tërmeti, rindërtimi i shtëpive, të gjitha kanë rëndësi se prekin jetë njerëzish.
por ajo që besoj është më e rëndësishme është që Tirana të evitojë një tërmet ekonomik që gjithmonë në shumë qytete pason tërmetin natyror. Pavarësisht se Tirana tregoi që është një qytet që ja del mban, edhe në sfida të tilla kaq vështira, që do të vinin në vështirësi në fakt edhe qytetet më të zhvilluara të Europës, siç kemi parë jo pak vështirësi në tërmetet që kanë ndodhur edhe në vendet fqinj Italia apo Greqi, është tepër e rëndësishme që të mos lejojmë që trauma psikologjike e tërmetit të prek ekonominë e qytetit. Sigurisht, reagimi në kohë tregon se rritja ekonomike e Tiranës ka ndjekur të njëjtin trend rritje të qëndrueshme dhe kjo më mbush me shpresë edhe për vitin që vjen. Por 2020 është një sfidë e posaçme kur vjen puna tek zhdërvjellësimi i ekonomisë. Tirana është rritur në vitin e fundit sipas Instatit si rajon me mbi 8%, pra si qark, ndërkohë që si kryeqytet vetëm si bashki jemi rritur me 11%, që për koincidencë përkon edhe me rritjen e buxhetit. Pra buxheti mban hapin e rritjes ekonomike të qytetit tonë me 11%. Jo më kot këto ditë festash, mesazhi ynë ka qenë, nëse doni të ndihmoni këto zona, shumë faleminderit për lutjet, për statuset dhe për lajket, po ndihma më e madhe është shpenzimi i parave në Tiranë, në Durrës dhe në Lezhë në 3 qarqet e prekura. Kjo është arsyeja që këtë vit posaçërisht edhe kam friden përballë që më kujton gjithmonë punën tonë me bujqësinë, posaçërisht kemi insistuar. Blini gjerat në Baldushk, merreni verën Lundër, blini domatën e vont në Shëngjergj, merrini vajin e ullirit edhe gjithë gjërat e tjera në Ndroq si një mënyrë për të kontribuar direkt në ekonominë e këtyre zonave të prekura. Fjalët inkurajuese bëjnë derman deri me i farmasi. Pas fjalëve inkurajuese, tani që ka kaluar mbi një muaj nga tërmeti, na duhen veprime inkurajuese. Dhe veprim më inkurajues se financat nuk besoj që ka. E shoh këtë në gjitha familjet që kemi vizituar, edhe më vjen mirë që të paktën këtë vit kemi filluar dhe më herët me tregun Baldushk. Do inkurajoja të gjitha atyre që kanë biznese, sidomos që bëjnë porositë të mëdha, të fokusojnë investimet në zonat e prekura, sidomos në Tiranën rurale, si një mënyrë direkte kur dikush blen një gjel deti në Baldush, që fare mirë mund ta kishte bler edhe në supermarket, në fakt sapo ka ndihmuar që të paguhet me remetimi i çatisë asaj shtëpie. Sapo ka bler librat dhe rrobat e atyre fëmijëve që të shkojnë në shkollë, të mësojnë, të vishën ngrohtë dhe të marrin dieta. Kështu që nëse secili e lidh shpenzimin me këtë situatë ekonomike që po kalojmë, besoj do jetë edhe më kuptim plot festa e vitit të ri dhe gjithë shpenzimet e fund vitit për Tiranën. Mesazhi për qytetarët, kemi hapur fshatin e festave, më vjen mirë që në 7 mëngjesit kur vim e gjejmë të frekuentuar deri vonë darkë kur e lëm këtë zyrë, po mesazhi është konsumoni, duke shpenzuar dhe duke qarkulluar financat në ekonomi, sigurohemi që nuk prekemi nga një tërmet ekonomik edhe besoj që shenjat janë të mira. Për ta mbyllur kapitullin e tërmetit, para se të kalojmë një prezantim të shkurtër të buxhetit 2020 dhe projekteve madhore që parashikojmë të realizojmë vitin tjetër, nuk mund të lë pa përmendur një nga sukseset më të mëdha të vitit që lan pas, edhe për situatën e tërmetit s'patëm as kohë për t'u gëzuar tamam asaj arritje, po me të gjithë miqtë që kanë folur edhe me kolegët e komunitetit ndërkombëtar, me të gjithë ambasadorët në Tiranë, përzgjedhja e Tiranës si kryeqyteti evropian i rinis për vitin 2022 është ndoshta një nga arritjet më të mëdha të kryeqytetit tonë në këto 100 vite, një afirmim fantastik që besoj do ta kthejnë të gjithë një mundësi edhe një histori suksesi për vitin 2022. Flasim tani pak për buxhetin 2020. Jam i bindur se 2020 do të jetë një vit i mbarë dhe i paharruar për qytetin tonë. Jemi mbledhur këtu sot marrim disa vendime të rëndësishme së bashku, na presin shumë punë të mira që duan energji, vullnet dhe këmbgulje për të vijuar rrugën e drejtë të transformimit të Tiranës. Sot miratojmë buxhetin më të madh në 100 vjet të Bashkisë së Tiranës kryeqytet dhe buxhetin e 100 vjetorit të Tiranës kryeqytet. Është një vit jubile për cilën jemi duke përgatitur me shumë aktivitete edhe ngjarje kulturore për të lënë realisht shenjë në 100 vjetorin e qytetit tonë si kryeqytet i të gjithë shqiptarëve. Lajmi i mirë për gjithë qytetarët është se edhe buxheti i vitit 2020 është sërish buxheti më i lartë që ka pasur ndonjëherë Bashkia e Tiranës, siç e përmendam sipër, i rritur me 11% krahasuar me vitin e kaluar, duke sjellë kështu më shumë investime për gjithë ata që kanë vendosur ta quajnë Tiranën shtëpinë e tyre të madhe. Fakti që ky është viti i 5 rresht që vim përpara Këshillit me një buxhet me rritje, na jep gjithëve drejtën ndihemi mirë për punën që kemi bërë, por dhe të kuptojmë atë që është më e rëndësishme, që ka ende shumë punë për të bërë, që Tirana realisht të ndihet si një qytet evropian. Kjo më jep arsye të jemi optimist
që viti që vjen do të jetë një tjetër vit i mbar për Tiranën, me më shumë punë, më shumë projekte që do ta çojnë një hap më pranë objektivin ton për ndërtuar Tiranën e gjeneratës tjetër. Ky është padyshim kurorëzimi më i bukur që mund bëjë në një vit shumë të vështirë për qytetin ton, po dhe një fillim i mbar për këtë vit të ri dhe për këtë mandat të dytë. Një falënderim anëtarëve të komisioneve të Këshillit Bashkiak që kanë diskutuar për disa ditësh dhe më pas kanë miratuar këtë buxhet që gjithë ne sot kemi në tryezë që do të mbetet në historinë e kryeqytetit. Më vjen mirë gjithashtu që ndoqëm traditën e vendosur që në vitin ton të parë në detyrë për konsultimet publike dhe buxhetimin me pjesëmarrje, duke kaluar këtë buxhet në çdo njësi të Tiranës për të kuptuar realisht nevojat e qytetarëve. Duhet t'ju falenderoj posaçërisht gjithë ju që jeni angazhuar në dëgjesat dhe buxhetin me pjesëmarrje, sigurisht duke mirë kuptuar edhe faktin që në një menu ose në një listë gjatë për 10, 15, 20 projektesh nevojshme, kemi bërë gjithmonë një listë prioritetesh për t'i dhënë sipas kërkesave të qytetarëve përparësi, prioritet apo le të themi renditje më të lartë projekteve që ata i kanë cilësuar si më të nevojshme, duke renditur më poshtë ato projekte që mund të presin dhe ndoshta s'janë lidhur shumë me emergjencat apo me projektet tona strategjike. Buxhetet e mandatit parë i kanë arritur tashmë objektivat e rikthimit të Tiranës në punë, edhe një nga gjërat që gjithë turistët apo ata që vizitojnë Tiranën thonë që gjithandej gëlon jeta dhe ka një lëvizje dhe një qytet që transformohet sa herë që vinë dhe vizitojnë, ka përfunduar disa nga projektet e mëdha strategjike, përfshirë këtë shesh, nga ku hym në këtë ndërtesë, është ndërhyrë në pjesën dërmuese të lagjeve të qytetit me projekte rigjenerimi urban, është sot qytet më i pastër, dita me natën me çka qenë, por sigurisht që dhe pastrimi apo dhe shtimi i gjelbrimit është një punë në proces që do duhet të vazhdojë. Ka një përmirësim të ndjeshëm të infrastrukturës në gjitha qertë dhe kopshtet e qytetit. Kemi ndërtuar disa shkolla të reja, kemi qenë bashkë në disa prej tyre, janë krijuar hapësira të reja rekreative dhe është rigjallëruar ndjeshëm jeta kulturore dhe masivizimi i sporteve në Tiranë. Dita kur në Tiranë të hyn mik për të regjistruar fëmijët, jo vetëm kopshtet e qertë publike, por të hyn mik për të futur te kursi mbas mësimit në një shkollë, dhe është në fakt një ditë e mirë për çdo qytet. Shumë për këtyre projekteve që janë realizuar në vitin 2019 i kemi parë bashkë. Më ka ngelur mendje një nga projektet më të bukura, shkolla e shkëlqyer e muzikës Servete Maçi, shkolla Kosova, gjithashtu që janë kthyer në etalone se çfarë do të jenë shkollat e reja të Tiranës. Patëm një mundësi gjatë pjesës së demolimeve në Universitetin Bujqësor që do të jetë gjithashtu një kampus i ri, siç do jetë kampusi i qytetit studenti, për të bërë një vizitë shpejt flesh me kryeministrin tek shkolla e re Nën Tereza, një tjetër shkollë me debat me universitetin. Në fakt shkolla pothuajse ka mbaruar karabinaja dhe besoj që në shtator për të gjithë fëmijët edhe të rinjtë e Kodër Kamzës, që është zona më periferike dhe më distante dhe fundore e Tiranës, do të ketë një njëjtin cilësi si shkolla Kosova apo shkolla e re Servete Maçi. Ndërkohë po vazhdojmë me shkollën tjetër ke Don Bosco. Dje morëm një lajm të mirë nga kryeministri dhe qeveria, na kanë kaluar një tokë ish parkingun e policisë ushtarake në zonën e Saukut, ku do të jetë shkolla e re e Saukut dhe një lajm i shkëlqyer për njësinë 2, duke qenë se ka pasur një ngarkesë të jashtëzakonshme që edhe shkolla Kosova nuk e zgjidh dot, shkolla Osman Mynderizi gjithashtu i shkolla Labinoti e mbi ngarkuar, kështu që me pronën e re që na u transferua dje, mund të fillojmë dhe lotin e fundit të shkollave të projektit tonë të 17 shkollave. Teksa kemi buxhetin më të madh në historinë e 100 viteve të Tiranës, kryeqytet, investimet e mëdha kërkojnë edhe mirëmbajtje. Ka qenë një nga vretjet që kemi pasur nga qytetarët dhe nga gjithë dëgjesat që ne kemi bërë në komunitet. Parashikimi është që për çdo 100 lekë investime duhen 7 lekë mirëmbajtje. Ka shumë njerëz që thonë shumë bukur këndi lodrave, por në momentin që hypën një zdapë dhe 100 kg shkon në shkollë lisharze, kjo do mirëmbajtje konstante. E shoh që buzëqeshtin se disa prej jush i sillni këto shqetësime e kemi reflektuar. Pra duam që investimet të kenë një gjatësi, kështu që këtë vit kemi reflektuar mirëmbajtjen si një prioritet i gjithë këtyre punëve që janë bërë për të mos kaluar në një punë tjetër nëse degradon një punë që tashmë e kemi bërë. E dim si çdo qytet i madh ka shumë njerëz që thonë s'bën shqiptarët, nuk është kështu. Patjetër që bën shqiptarët, dhe shumica dërmuese shqiptarëve janë të pastër dhe nuk vandalizojnë, po si çdo qytet i madh, shikoni New Yorkun, Londrën, Parisin, kudo vandalizohet, kudo ka grafiti, kudo është dikush që abuzon, pra ekziston një përqindje e vogël. Dje kisha një takim festash me pastrueset e Tiranës, edhe njëra më tha një gjë se kisha menduar, se nga që na kap rutina e punës, ky tha është i vetmi vend ku ka shoqata të rinj marksist
që flasin kundër shtypjes punëtorëve dhe këtë e bëjnë duke vandalizuar gjithë muret që detyrojnë punëtorët ditë Krishtlindje, ditë shtune, ditë diele dhe ditë festash të dalin dhe të fshin parrullat për drejtat e punëtorëve. Domethënë vetëm një idiotësi e tillë e marksistëve shqiptar hahet rrot mbrot me ato çuditëra që bëhen meme. Se si mund të thuash jam kundër shtypjes punëtorëve dhe këtë e bën duke zgarravit qytetin dhe detyron punëtorët që dalin ditë pushimit i pastrojnë, është tamam një nga ato çudirat e këtij vendi. Megjithatë kemi reflektuar çështjen e mirëmbajtjes edhe besoj që gjithë ata që kanë pasur merak e shohin në buxhetin e ri. Dua të ndalem shkurtimisht në disa projekte të mëdha dhe t'i vëm pikat mbi i për disa tema. Do bëhet, s'do bëhet lana, do bëhet, s'do bëhet teatri, do bëhet, s'do bëhet astiri. Them që ka ardhur koha t'i themi përgjigjet jo vetëm politikisht, po t'i themi edhe me buxhetin që ne miratojmë sot. Projekte si teatri kombëtar, Piramida, Unaza e Madhe, zgjerimi i lanës, zona ekonomike në Kashar do të marrin udhë me këtë buxhet në vitin 2020. Jam i vendosur, unë, besoj dhe ju, dhe gjithë administratët i shkojmë deri në fund çdo projekti që e transformon Tiranën dhe e bën më të mirë për fëmijët tanë. Megjithatë, kemi parë shpesh herë për çdo projekt madhor Tiranës, si dikur, nuk e di mbani mend kush ka qenë në mandatin e parë, protestat e këndi lodrave të liçeni apo këtu ke sheshi Skënderbej, që gjithmonë ngrihen çeta me individ që duan ndalojnë punët e qytetit. Tani është bërë si mod, sa herë që ka një punë të madhe në qytet, ngrihet një çet respektive për atë punë, një çet e vogël, që kundërshton me zhurmë të madhe në kurriz të një shumice të heshtur që do zhvillimin e Tiranës. Janë të njëjtët njerëz që duan të pengojnë zhvillimin, njerë hiqen si dashuruar pas artit, njerë si dashuruar pas mjedisit, njerë si dashuruar pas astirit, po është i njëjta sken, i njëjti skenar, të njëjtët skenarist, i njëjti grup njerëz si një cirk shëtitës që pengon gjitha projektet dhe fjala punë është gjëja e fundit që duan të shohin për qytetin tonë dhe kanë leitmotiv pengimin apo bllokimin. Janë po ata që thonë s'duhet të festojmë dhe s'duhet të bëjmë asnjë nga gjërat e bukura që bën në Tiranë, po ata që s'duan të bëjnë këndë lodrash, po ata që s'duan të bëjnë sheshe, që s'duan të bëjnë parqe, janë po ata që do jenë për çdo punë apo s'duan stadiumin, se më kujtuar që sa hapëm stadiumin e ri të Tiranës, një bizhu për qytetin tonë, dhe t'jeni të garantuar që edhe për gjërat që do të kalojmë këtë vit, do t'i shikoni si një çet shëtitse në secilin prej këtyre stacioneve. Ja ku jemi sot. Tirana bëhet gati për të festuar 100 vjetorin kryeqytet, ndërsa pak metra më tutje, në anën tjetër në krahun tim djathtë, vazhdon teoria e vjetër për të ndaluar zhvillimin pranë teatrit kombëtar. Sot dua ta bëj të qartë që çdo kush që pengon zhvillimin e Tiranës do të ketë fatin dhe do të ketë përfundimin e asaj që ndodhi përpara disa ditësh tek Astiri. Tirana nuk ndalet. Qytetarët duan zhvillimin, duan rrugët, duan Unazën, duan Piramidën, duan teatrin, bulevardin e ri, kopshin botanik dhe zoologjik dhe transformimin në çdo lagje dhe në çdo cep të qytetit. Askush nuk do guxojë ta ndali më orën e Tiranës, siç kishte ngec 4 vjet për gjithë ata që e mbajnë mend ditën e betimit ton vitin 2015. Kam një lajm tjetër lidhur me punën e madhe që kemi filluar tashmë në Unazën tek zona e Astirit, nga data 3 janar, pra pas festave, të gjithë autobuzët ndërqytetës që qëndronin tek terminali tek Ish Dogana do të kalojnë rrugën anën tjetër dhe terminali do të zhvendoset tek kthesa e Kamzës për ta përdorur parkingun e bashkisë dhe terminalin provizor që kishim aty si një kantier për të bërë gjithë investimet dhe për të filluar gërmimet tek sheshi Shqiponia, ku do të jetë nën kalimi që viti tjetër të mos jetë një tjetër vit trafiku në Tiranë në kohë festash, po të jetë një vit ku secili shkon në orar për fest, për hall apo për çfarë do lloj pune tjetër ka nevojë në qytetin tonë. Ndërkohë jemi të vendosur për ta nisur 2020-ën me disa investime dhe 100 vjetorin tonë të dytë si kryeqytet, me disa investime madhore që besoj do të jenë ikona të shekullit dytë të Tiranës, ku do doja që të veçoja disa prej tyre. Së pari është Piramida. Piramida është projekti më i dashur për mua, ju kam thënë që e kam afër zemrës si projekt, dhe është një dhuratë që besoj e kemi detyrim t'u bëjmë fëmijëve të këtij qyteti, sidomos ata që janë shkëlqyer, ata që kanë pasion inovacionin, edhe ata besoj që do të jenë përfituesit e parë të një shkolle për gjeneratën e re të rinjve shqiptar. Do të çndrohet në një midis ku të rinj do të ndërveprojnë, duke përdorur teknologjinë më të mirë nga profesionistët e fushës dhe do të ndërlidhet më së miri edhe teknologjia edhe arti. Koncepti do të jetë mësimi nëpërmjet prodhimit ose nëpërmjet të bërit, ajo që anglisht quhet learning by doing, dhe Piramida do të kthehet në një mjedis ku do të edukohen dhe trajnohen mbi 2000
të rinj dhe të reja në mënyrë tregull dhe ndoshta disa mijë tjerë që do të marrin le të themi kurse më të shkurtra në varësi të programacionit që do të kemi në atë projekt. Risia e rigjallërimit të qendrës qëndron në faktin se do të zbatohet modeli mësimor TUMO, me cilin jemi dakordsuar me Fondin Shqiptaro-Amerikan dhe me Qeverinë Shqiptare, dy partnerët tanë të rëndësishëm në gjitha projektet e transformimit. Është një lloj i ri i përvojës arsimore me kombinimin e teknologjisë dhe dizajnit. Programi mësimor parashikohet përbëhet nga aktivitetet mësimit autodidakt, workshope dhe laborator projektesh, ku fëmijët dhe të rinjt i kombinojnë këto metoda mësimore personale që të përshtaten me preferencat e tyre dhe shkallën individuale të përparimit. Mes këtyre programe mësimore përfshihen animacion, zhvillim lojrash dhe filmimesh, web design, muzik, shkrim, vizatim, dizajn grafik, modelim 3D, programim, robotik, fotografi edhe shumë fusha tjera ku të rinjt do të kenë një menu për të zgjedhur ato aftësi që duan për këtë shekull të ri të kryeqytetit. Teksa të rinjt përparojnë me projekte dhe praktika, do të krijohet edhe një portofol i bazuar mbi rezultatet e tyre që do të kthehet në një lloj diplome dhe do të dëshmojë rritjen e aftësive të tyre në fushat përkatëse dhe sigurisht edhe një pasaport për punësimin e tyre të ardhshëm. Jemi të bindur se investimi në programe të tilla zhvillimi kreativ të rinjve do të jetë një nga investimet kryesore me impakt afatgjatë për një shoqëri më të zhvilluar në të ardhmen, ku mendojmë punësimin e këtij shekulli jo të shekullit që kaloi. Por kemi vendosur që të mos u mbasim kohë, pra teksa piramida do të jetë duke u ndërtuar dhe transferuar, si institucion kemi vendosur që ta fillojmë më herët vitin tjetër. Jemi duke diskutuar me Fondin Shqiptaro-Amerikan, fondacionin, për ta filluar ndoshta fillimisht shkollën që quhet Piramida tek hapësirat e stadiumit të ri, të arenës kombëtare, një tjetër bizhu e Tiranës dhe një tjetër projekt që i pati dhe ajo çetën e vet zhurmuese, por ka disa hapësira që s'kan lidhje fare me sportin, që janë hapësira që mund të përdoren në formë klasash apo në formë seminarësh dhe workshopës, kështu që jemi në një proces vendimarrje ku si institucion do ta fillojmë më herët se sa të ketë shtëpinë vet definitive që do të jetë ndërtesa e piramidës. Një projekt tjetër që do të shikonin në buxhet e që do ta prokurojmë shumë shpejt në këtë fillim viti është kopshti zoologjik dhe botanik. Është një nga projektet më të bukura të Tiranës realisht, për gjithë ata që janë përfshirë ose që kuptojnë nga dizajni dhe urbanistika. Ka rreth 30 vite që ato dy hapësira nuk kanë pasur një investim të mirëfillt, pra kanë pasur mirëmbajtje, po koncepti i kafshëve në kafaz edhe i degradimit që ka ndodhur ndër vite me zaptimet dhe me tokat që janë okupuar në çdo cep të atij territori, ka nevojë për një ndërhyrje të thellë edhe për një marrje kontrolli absolut mbi atë territor. Dua t'ju informoj, edhe për këtu kemi një çet që bën zhurmë, e dini fare mirë. Kjo pronë është me hipotekë e Bashkisë së Tiranës, me titull pronësie. Të mos bëjmë të njëjtën lojë që bëm me Institutin Bujqësor, ku vetëm humbëm një vit kohë për një shkollë të mrekullueshme. Pra do humbasim një vit kohë, është thirrja për kolegët e universitetit dhe do e mbyllim me turp ku do dalim që bllokojmë projektet e fëmijëve apo do respektojmë ligjet e këtij vendi ku një pronë e Bashkisë së Tiranës me titull pronësie do transformohet nga pronari, nga Bashkia e Tiranës për të rritur si hapësirë edhe sigurisht për të bërë më shfrytzuar nga qytetarët. Duhet t'ju kujtoj që kopshti botanik në administrimin e universitetit në vitin e kaluar e kishte të ardhurat 5.000 lekë. 5.000 lekë. As një të gjashtën e rrogës së Rojes. Të ardhurat. E një rrogë mujore, po, të kërkoj ndjes, e një rrogë mujore. Pra nuk ka fare të ardhur. Të gjithë vetëm bakshishe, nuse që bëjnë fotografi për atë dezhurnik e dera. Po asnjë e ardhur si investim. Tani, sigurisht që në universitet ka dy palë. Një palë është pala politike, që është pjesë e çetës që bën zhurmë, dhe një palë është grupi i shqetësuar, i pedagogëve, i profesorëve, i atyre që duan të bëjnë shkencë. Për të parët, Zoti u shtofti natën se nuk ja dilnin dot me vendosmërinë që ne kemi për të transformuar qytetin. Ngrijeni çetën partijake, do keni të njëjtin fund dhe më kujtua për shkoj e lajmet sot, ai deputeti me patllake. Ati Zoti e bëfti 100 vjet, po kudo të shkoj, i kujtojnë gjithmonë këndin e lodrave. Pra, disa nga portalet nuk i mbajnë mend emrin, se kanë ikën nga parlamenti. Dhe i thonë, ju kujtohet ky që me këndin e lodrave, ndërkohë ai kishte fol për një temë komplet tjetër, por do shoqëroj tërë jetën patllakja e këndit lodrave. Kështu që pyetja për këta njerëz është, doni t'ju shoqëroj gjithë jetën imazhi i ca bllokuesve për punët që i shërbejnë fëmijëve të këtij qyteti dhe të ardhmës të këtij qyteti, apo thoni më mirë kjo bashki t'i japi dum këtyre projekteve që ka vite që presin, se sa të mbahemi
mend të rjetën me damkën e një bllokuesi edhe një pengusi. Ndërkohë, për grupin tjetër, që besoj që është grupi genuin, për grupi i vërtet i shqetësuar, dua t'ju bëj një thirrje, jemi ende duke pritur si e doni marrëveshjen e bashkëpunimit me Bashkinë për të bërë shkencë të mirëfillt. Si e doni serat, si e doni aksesin, sa e doni buxhetin. Pra kush do shkencë, jemi këtu gati gjithë 2020 të presim të bëjmë shkencë bashkë. Kush do sherr, e ka kot, sepse me sherr e provon dhe Astiri, e pam si përfundoi ajo, sa çohet luli në orën 11 bashkia ka marrë punë 100 herë. Kështu që kjo punë dihet, kështu do shkojë dhe teatri, kështu do shkojë dhe punët e tjera. Sa çohet ai nga gjumi, ne kemi mbaruar punët në qytet. Jemi gati për të filluar festimin. Kështu që dua t'ua bëj të qartë të dy grupeve në Fakultetin e Shkencave të Natyrës, për grupin partijak përgjigjen e kam gati, për grupin që do bashkëpunim e pres përgjigjen prej tyre, na thonë çfarë duan dhe ne jemi shumë të gatshëm që të kenë realisht shkencë të mirëfillt, edhe jo 5000 lekë në vit nga fotosetet e nusëve. Dhe me qëra fjala, t'ju bëj një provokim të vogël. Shkoni kaloni tani tek rruga Elbasanit, tek filologjiku, dhe shikoni një investim ka bërë universiteti dhe shikoni si është trotuari. Domethënë, i njëjti trotuari ngushtë, pra patën mundësinë që të heqin kangjillat, patën mundësinë që të lirojnë një hapësirë që studentët ecin normalisht dhe kanë hedhur gjithë ato para, trotuari prap gjysmë metri. Për t'ju treguar që edhe kur kanë para nuk kanë vizion për të krijuar hapësira pa kangjilla dhe për të krijuar trotuar që studentët që vinë nga rruga Elbasanit apo nga qyteti studenti të kenë një hapësirë të shkojnë në shkollë si njerëz. Ndërkohë duhet ngushtohen prapë si shtek dhish për të futur në mësim në një hapësirë të rrethuar me kangjëlla. Tani unë mirë dakord e kuptoj. Një njeri në një zonë informale, në kushte të vështira, varfri, vjen nga zona ndoshta që jetojnë me garde të rrethuar, mund të kenë dashmëri, unë këtë deri diku jam gati ta toleroj. Edhe pse gjithmonë ndërtimi pa leje, ndërtimi pa kriter nuk i shkon një qyteti. Po dia, tempulli i dijes që nuk bën dot një trotuar, ju jep një vizion se si din të ndërtojnë këta që kaq shumë shqetësohen për hapësirat publike, kur e kanë shansin, si ndërton Bashkia e Tiranës sa herë që jepet shansi për të prodhuar një xhevair nga çdo landfill apo zonë degraduar që merr. Një projekt tjetër ka të bëjë me kampusin universitar. Sapo ka kaluar vendimi i Këshillit të Ministrave që autorizon Bashkinë e Tiranës që të jetë trupa drejtuese e gjithë procesit për kampusin universitar. Do të kemi disa godina në qytetin studentit, do të kemi disa godina në Universitetin Bujqësor të Tiranës, edhe mezi pres që gjenerata e re studentëve të ketë realisht ambiente të mira. Unë nuk jam i pavëmendshëm, i dëgjova dhe ata që thanë u rikonstruktuan konviktet pse pati dëm. Spari, konviktet e zaptuara s'janë rikonstruktuar. Konviktet 15, 18, 19 ishin të zaptuara për 30 vitesh. Liri i demokracisë sa mirë që u bë me shtëpi në qytet studenti nuk ka logjik 30 vite. Imagjinoni sa student janë privuar së pasurit strehim qytetit studenti që sot mund të ishin ka këtij vendi në 30 vite. Atyre ju dham apartamentet me qira dhe besoj që bën vendimin e dur, do trajtohen me shtëpi si gjithë tjerët, por ama qyteti studenti do marri hapësirën e vet. Në konviktet ku kemi ndërhyrë, nuk kemi ndërhyrë të ndrojmë kolona dhe themelet, janë po ato kolona dhe themele. Pra nëse vëmë nyje higjienosanitare që të shkohet në tualet me higjen, apo të ketë ndriçim LED, apo të ketë mobilim, kjo nuk është ndrimi i themeleve dhe i kolonave. Kështu që për gjithë ata që shkojnë histeri dhe gëzohen sa herë që kanë një fugë të hapur në konvikt, po ju themi, ndërhyrjet e rikonstruksionit nuk janë ndërtim nga e para me themele dhe kolona, janë po ato që ka qenë. Ka qenë ndërhyrje kryesisht në nyjet higjienosanitare apo dhe në gjithë arredimin dhe mobilimin që kanë pasur nevojë konviktet. Ndërkohë, me lirimin e 10 hapësirave në Institutin Bujqësor, në Universitetin Bujqësor dhe me lirimin dhe të 3 hapësirave në qytetin studenti, kemi të gjithë terrenin e nevojshëm që projektin ta implementojmë 100%, mund na duhet vetëm bëjmë disa shpronësime të vogla, kryesisht ishmencave që janë zaptu nga politikanë dhe fara dhe fisi tyre ndër vite, nuk mund të bashketojnë. Pra do duhet siç u larguan ata që zaptonin konviktet dhe politikanët dhe fisi tyre që ka ish mencat, ish kinoklubin edhe ish hapësirat e tjera studentore, do duhet që t'i lënë, sigurisht që do të kompensohen, keq më vjen për këtë, se i kanë marrë për një çap bukur i thonë, po kanë titull pronësie, me rregullat e këtij shteti do duhet që të marrin parat mbrapsht
dhe ta lirojnë për qytetin studentit. Teatri kombëtar është folur dhe vazhdon të flitet. Kam përshtypjen që me teatrin kombëtar kemi ardhur ke faza ku ishim me Astirin përpara një 2 muajsh, kemi ardhur në fazën përfundimtare. Teatri i vjetër do të prishet, teatri i ri do të ndërtohet, kështu që në këtë buxhet ne kemi edhe ato shpenzime që kanë të bëjnë me konsulencën që ne jemi duke marrë për të negociuar një kontratë sa më të mirë dhe sa më përfituese. Toka mbas teatrit kombëtar është pronë e Bashkisë së Tiranës. Toka ku është teatri kombëtar do të përdoret vetëm për teatrin kombëtar. Kështu që për gjithë ata që duan të bëjnë dhe për gjithë ata që deri dje na kërcënonin dhe thonin do ta shohim zgjedhje, ne këtu ishim, s'pam gjon zgjedhje, as serdhën fare. Kështu që kjo me do ta shohim nuk mund të vazhdoj pafundësisht, se Zoti njëherë të jep mundësi të ndryshosh qytetin tat, e të marrësh vendimet e drejta për këtë qytet. Dhe 100 vitet e dyta të Tiranës kryeqytet nuk kemi ndërmend të çojmë në një tjetër kasolle. Kur pash eksitimin aty që thonë, "Hama, ndodhi tërmeti, si ndodhi gjë." Ç'a mund të ndodhi një mullari me kasht? Është i gjithi kasht dhe shkrepse të presuara. Sa i gjeti gjë mullarët në Ndroqe dhe në Baldushk, i gjeti dhe teatrin. Është i gjithi prej shkrepsesh. Kështu që mos prisni që një ndërtesë me kasht, me shkrepse, me pambuk, të tronditet nga tërmeti. Është trondit aq shumë ndër vite, mjafton të shikoni ministrinë e kuqe këtu dhe atë që ndan me teatrin për të kuptuar që në 100 vitet e ardhshme nuk kemi ndërmend të shkojmë me kalorifer dhe me batanie për të parë teatr, por do të kemi një teatr dinjitos ku prapë si ai me pistolet do fshihen dhe do mundohen të harrohen ata që ishin kundër teatrit. Gjithsesi, ju e dini parimin, ne i mbarojmë punët në mëngjes, sa zgjohen ata nga gjumi, ka filluar teatri i ri, kështu që shumë shpejt vitin tjetër do fillojnë punimet për teatrin e ri. Më vjen keq për ata që janë ngujuar aty, mund të ishin mbajtur mend për art, po mbahen mend për sherrë banale mes tyre, ku zihen për ndimat edhe për çudirat e natyre. Megjithatë, secili njeri e shkruan vetë historinë e jetës, nuk jemi këtu të shqetësohemi si e shkruajnë kundërshtarët e zhvillimit të këtij qyteti. Ndërkohë, unazat e Tiranës, unazat në Shumës, janë gjithashtu jetike, si për teatrin dhe kopshin botanik jemi paqë vendosur për të shkuar deri në fund projektit të unazës së madhe. Nëse teatri dhe kopshi botanik mund t'i quajnë projekte madhore për kryeqytetin, unaza e madhe është projekt jetik për Shqipërinë. Kalon gjithë Shqipëria në atë segment. Kështu që është e kot ta theksoj, unaza do bëhet, siç ka filluar të bëhet, mbaruam me shpronësimet, kanë shkuar parat në bank, mbaruam me prishjet, po bëjmë transferimin e terminalit në anën tjetër të rrugës dhe shumë shpejt do të fillojmë dhe gërmimet në nën kalimin e Shqiponjës për të siguruar që viti tjetër na gjen me një lëvizshmëri shumë herë më të kollajt në Tiranë. Për gjithë ata që kishin dyshime dhe që mendonin që Jelek Portokallint i ishin qytetarë të shqetësuar, e patë se si drejtuesit e tyre rriheshin për të bërë kryetar degët Partisë Demokratike. Që aty ti e kupton që në fakt e gjitha ishte e stisur politikisht, por nëse kishte ndonjë naiv, besoj që e pa provën javën e kaluar, ku rrihnin njëri tjetrin për të zgjedhur kryetar degët PD-s, se pasi ishin Jelekët Portokalli, ishin Jelekët blu të partisë, edhe them që ishte një fiasko spektakolare, po besoj që na jep edhe një vlerësim se si duhet sillemi në raste të tilla, ku toleranca dhe dëgjimi ndaj tjetrit patjetër që duhet ndodhi, po jo deri në pafundësi, ku na bëjnë për lolo militantët edhe mitingashët e partisë. Ndërkohë, për planin e lëvizshmërisë ne do të botojmë një skicë të veçantë, do të kemi disa devijime që do të ndodhin në atë zonë, do duhet që të kemi bashkëpunim edhe për të shpjeguar qytetarëve, do të hapet një mega kantier, kështu që besoj të gjithë do duhet përfshihemi në komunikimin e planit të lëvizshmërisë që do të lipset për çështjen e ndërtimit të nënkalimit tek Shqiponia. Ndërkohë, një projekt tjetër madhor që do ta shkoni të reflektuar në buxhet ka të bëjë me zgjerimin e lumit Lana. Lana e re e Tiranës në shekullin e dytë do të fillojë në Lana Bregas në Shkozë dhe do të mbarojë në Kashar. Pra 2 kilometra në veri dhe 2 kilometra në jug. Projekti i Lanës do të bëhet. Kush ka ndërmend dhe ka 2 vite të harxoj kot dhe të bëj lojra si Astiri, le t'i bëj, i harxon kot ato energji. Kush ka pron do kompensohet, kush ka nevojë për strehim do strehohet, po kush ka nevojë që Lana të zgjatet dhe që të vazhdoj ai bulevardi i bukur që trashëguam nga Bashkia e Tiranës, e Lanës së pastruar dhe transformuar, duhet të kenë garancinë që ai projekt do të bëhet. Një nga projektet që gjithashtu reflekton fokusin ton tek ekonomia ka të bëjë me zonën e teknologjisë dhe zhvillimit ekonomik që e quajmë me akronimin TEDA, pra një zonë lirë ekonomike në Kashar.
do të bëhet sidomos e rëndësishme, duke qenë se shumë pranë rrugës Qelqit pra zonës së kombinatit, pra është vazhdimi rrugës Qelqit ku takohet me Kasharin, hapësira që kemi identifikuar, kemi aplikuar për licencën edhe për statusin e veçantë pranë Ministrisë Financave dhe Ekonomisë, që besoj do të procesohet shpejt edhe nga AIDA për të qenë një investitor strategjik në atë zonë, me krijimin e lagjes së re në kombinat dhe me përqendrimin e disa banorëve të zonave rurale në të gjitha të territor, Vaqar, Kashar, Peshelmës, punësimi është pyetja më e madhe. Dakord, mirë do bëjmë shtëpi, por ku do punojnë këta njerëz? Edhe hapja një zone të lirë ekonomike, që besoj jemi të vonuar, ku shikoj se si Maqedonia apo Serbia dhe vende të tjera kanë ecur shumë shpejt me zonat ekonomike, them që ndërtojmë një model që fare mirë mund ta kopjojmë dhe bashkitë tjera, sidomos bashkitë e prekura nga tërmeti, që fill pas rindërtimit hallin më të madh do kenë çështjet e punësimit. Kështu që dua që edhe këtij projekti t'i japim një mbështetje për zonën e lirë ekonomike. Për Tiranën policentrike do të shikoni disa projekte në inventarin e bashkisë. Është për ne e rëndësishme që Tirana zhvillohet e shpërndar dhe jo gjithë sheqit Skënderbej. Një pjesë e kësaj ka filluar, ato që ne kemi parashikuar si qendra për ndërhyrje janë Kino Studio, Kombinati, Qyteti Studenti, Bulevardi i Ri dhe La Praka si polet e reja të Tiranës. Tek poli i Bulevardit të Ri ka përfunduar dhe segmenti i fundit, pra kemi vetëm sheshin ceremonial për të përmbyllur, është hapur bulevardi dhe për të lidhur aksin me rrugët në veri të Tiranës, sinjalistika, korsitë dedikuara të autobusëve dhe biçikletave, ndriçim LED dhe gjelbrim. Tashmë do nis puna për realizimin e sheshit fundor gjatë 4 vjeçarit në vazhdim dhe kjo zonë do të ketë një karakter fintech, pra financë, teknologji. Ndërkohë, në kombinat, siç e dini, kemi bërë evakuimin edhe të njësisë administrative, edhe të banorëve që kishin zaptuar, zënë, okupuar, quheni si doni, të gjithë fasadën e ish ndërtesës vjetër të drejtorisë së kombinatit, ku është Adisa dhe njësia administrative, ndërtesë e vjetër dhe amortizuar, i kaluan bonuset e qerave, do trajtohen me shtëpi të reja, po jo më zaptim në kombinat. E gjitha jo hapësirë e ndërtesave ikonike të kombinatit do të shërbej si epiqendër e këtij poli të qytetit tonë, që quhet sheshi Garibaldi. Dhe besoj që duke çuar dhe disa zyra të tjera të bashkisë në kombinat, do t'japim dhe një lloj zhërvillësimi të zonës për gjithë ata që duan të shohin se si rritet vlera e pronës edhe investimet në zonën e kombinatit. E kemi parë me ditën efekt në pazarin e ri, në Kalan e Tiranës dhe disa hapësira tjera ku një ndërhyrje akupunkture i ka dhënë një zhërvillësi gjithë ekonomisë në atë vend. Poli tjetër është poli midis Farkës dhe qytetit Studenti. Për qytetin Studenti ju fola, në Fark do të shikoni pjesën e dytë të investimit të liçenit Farkës, pra kemi bërë gjysmën e pedonales dhe të pyllëzimit aty, tani do të vazhdojmë me gjysmën tjetër të pedonales. Kemi parë që tani që është kantier frekuentimin, edhe besoj që shfryhet edhe gjithë ngarkesa që ne kemi liçenin e Tiranës, ku në ditë me diell, siç kanë qenë këto ditë dhjetori, është e pamundur të ecësh pa përplasur me njerëzit, dhe në një farë mënyrë jemi bërë viktima të suksesit tonë. Pra, ka aq mirë ka dalë liçeni sa na duhet patjetër një hapësirë po aq e madhe. Liçeni i Farkës është hapësira më e afërt ku ne kemi mundësi të përfundojmë investimin, siç e shikoni në këtë buxhet. Polet e tjera janë Kino Studio dhe La Praka. Në Kino Studio, kush përfaqëson atë zonë, e keni parë që sapo kemi përfunduar rrugën Xhanfize Keko, ndërkohë që në Kino Studio do të bëjmë një rrethrotullim, do të bëjmë një rrëzim të mureve që rrethojnë Ministrinë e Kulturës dhe gjithë zonën e televizioneve që janë aty, një shënti totale dhe një zaptim me ato hojet në mure. Kështu që tani që ka mbaruar rruga Xhanfize Keko, që ishte edhe investimi më i vështirë edhe më i komplikuar për rrjetet që kalojnë aty, do të bëjmë edhe rrethrotullimin Kino Studio për ta kthyer atë në një epiqendër, qoftë edhe estetike, po edhe administrative, me disa televizione, me disa ministri, Ministria e Kulturës, Ministria e Mbrojtjes aty pranë, disa spitale. Realisht zona e Kino Studios është ndoshta më gati se çdo tjetër për të kthyer në një pol të qytetit. Ndërkohë, për çështjen e pyllit orbital do të shkojnë të reflektuar investimet në gjelbrim. Për te çdo skeptiku, fushata jonë e mbjelljes së pemëve është një nga fushatat më të suksesshme që ka vendosur Tiranën edhe në hartën e qyteteve në Evropë, që po punojnë fort me politikat e gjelbra. Fillim fare dukeshim komplet si UFO, po tani që gjithë qytetet i kanë vënë një target, se tingëllon shumë seksi kur thuhet Milano do mbjelli 3 milion pemë. Po Milano sa deklaroi. Kur e filloi Tirana,
të gjithë na shikoni si jashtëtoksor. Tani që gjithë qytetet janë duke I vënë këto lloj targete dhe përveshja e mëngëve me lopat në dorë është pamja më e zakontë sot në qytetet europiane, ndihem mirë që nisëm më përpara këtë, por prej tërmetit patëm një ngadalësim të këtij projekti, I zhvendosën të gjitha burimet në menaxhimin e krizës, me njëherë mbas vitit 3 do I rikthehemi fuqishëm fushatës mbjelljeve për të shfrytzuar gjithë periudhën janar-prill për çështjen e pyllit orbital. Ajo që besoj në finale është pjesa më e rëndësishme dhe që ndoshta ju impakton më shumë, është projekti ynë 100 lagjeve të Tiranës, I ngjashëm me projektin e qeverisë për 100 fshatrat. Kemi nisur në pjesën më të madhe planifikimin, por ndërkohë fillojmë që këtë vit për këtë mandat të dytë një pjesë të zbatimit të këtyre projekteve. Ndërkohë, një nga gjërat që do të shkoni që kemi shumë fishuar buxhetin për sa I përket fondit ton të komunitetit, do ta përdorim për disa arsye, mund të aksesohet lirisht nga gjithë pallatet që kanë administrator, qoftë edhe për riparimet pas tërmetit, për zhvendosjen e depozitave, pra heqja nga taraca dhe montimi nën tokë ose në një shesh pushim pranë pallatit, dhe besoj që për gjithë ata që ja kanë parë hajrin fondit të komunitetit, kanë veshur me kapot pallatet ose kanë vendosur një ashensor ose kanë vendosur panele diellore, besoj që janë prova më e mirë për çdo që do të bëjë një investim të përbashkët në komunitet, të bëjnë aplikimin gati, është një aplikim shumë I thjeshtë, janë para për të shpenzuar dhe këtë vit do të kemi më shumë pallate se kur më parë. Ndërkohë, përveç buxhetit, kemi edhe 2 projekt vendime të tjera, një që ka të bëjë me fondin Crimson, ku ne jemi në ortakëri dhe jemi aksioner bashkë me qeverinë norvegjeze, bashkë me fondin shqiptar amerikan, ka të bëjë me raportet e aksioneve që ne kemi, është një institucion mikrokredie, kredive të vogla që e Bashkia e Tiranës bashkë me këta aksioner të tjerë, dhe pastaj vendimi tjetër është një vendim që ka të bëjë me emërtimin dhe miratimin e disa drejtorive të qytetit tonë, edhe në komunikimet që kemi bashkë, shumë për jush nuk e din që është DPN1, DPN2, DPN3, kështu që do t'i quajmë siç janë quajtur në kohën e vjetër, pastrim gjelbrim, ndriçim dhe rrugë, kopshte çerdhe. Është mënyra më e kollajt për të bërë dhe diferencimin, duket si një vendim I parëndësishëm, po sqaron pak edhe komunikimin që ne kemi mes nesh, dhe në finale është lista me rreth 300 aplikantë të bonuseve të qeras, që besoj fut çdo familje në nevojë në një shtëpi përpara vitit të ri. Do doja që këtë komunikim me qytetarët ta vazhdojmë, rezulton që ka raste ku qytetarët marrin bonusin e qeras dhe prapë kthehen ke shtëpia vjetër. Sigurisht është një situatë fatkeqësie, ne kemi mbyllur, e kemi shkel një sy, pra s'kemi kërkuar kontratë, s'kemi kërkuar shumë prej gjërave që normalisht kërkohen sa që disbursohen para të shtetit, po do doja shumë që jo për ne, se kjo bashki është e fuqishme dhe përballon edhe në një spekulim të vogël. Po për ta, për sa kohë që I kanë parat, kanë marrë një shtëpi me qira, flirti me rrezikun, hyet dil nga një shtëpi e vjetër, nuk shkon. Nëse na shpëtoi Perëndia nga tërmeti, është budallëk me brir ta gjejmë nga mend tona. Kështu do doja ta vazhdonim këtë komunikim, nëse pallati ka shenjën, nëse ka akustatimin e studit ndërtimit, nëse tashmë kemi aprovuar, ju thash në kryeministri në anën tjetër të bulevardit fondin për studimin e thelluar, na duhet pak bashkëpunim. E kuptoj nëse do ishim një bashki e papërgjeshme, po kur I sistemuam 2000 familje, pra rreth 10.000 persona në apartamente, nuk na falen gafa të tilla. Dikush mund thotë pse më lë polici. Tash nuk mund bëjmë gjithë popullin polic. Më kujton atë të vjetën i gjithë populli ushtar. S'kemi. Në çfarë bëjmë 500.000 polic për 500.000 popull, të ndajmë kështu popull që nuk shkon. Nuk shkon, policia do merren edhe me tregun, do merren edhe me parkimin, do merren edhe me trafikun, do merren edhe me situata të tjera që ndodhin në qytet. Nuk mundet ne të kemi policë non-stop që ruajnë një njerëz mos futet ke shtëpia vet kur është e shpallur, e rrezikshme dhe ka marrë para. Kështu do duhet që ta vazhdojmë të komunikim edhe në rrjetet tuaja sociale, për sa kohë që I kemi dalë borxh çdo njeriu, ju lutem është fyse të thuash pse s'më ndaloj polici. Si rasti që kishim para ca ditësh ku në fillim pas tërmetit pus palej 25 metra thellë. Nuk rrym dot çdo njeri. Domethënë I bie policë personal për çdo njeri, pastrues personal për çdo njeri, uturak për çdo, nuk shkon. Domethënë çdo gjë ka një limit. Kështu që për gjithë ato arsye na ndihmoni me këtë komunikim dhe për sa kohë që njerëzit kanë marrë parat, janë flirte me riskun komplet pa nevojshëm.
edhe besoj që do kemi mirëkuptimin siç e kemi pas për shumicën prej tyre. Në finale, dua t'ju uroj të gjithëve një vit të mbar. Ka qenë një vit sfidues. Kemi pas disa momente shumë të bukura, siç ishte shpallja kryeqyteti i rinisë dhe shumë aktivitete që kemi pas në Tiranë, kemi pasur edhe disa momente shumë të trishta. Duke filluar nga ceremonia mortore në kombinat, apo gjithë trauma pas tërmetit. Megjithatë, mua të parit, por besoj dhe juve, më ka bërë të kuptoj që ne kemi shumë gjëra të përbashkëta. Ne mund të kemi diferenca në mendime politike, në sigla të ndryshme, por kemi shumë gjëra që na bashkojnë sesa ato që na ndajnë. Edhe për hir të gjërave që na bashkojnë, ky qytet e meriton punën tonë, e meriton bashkëpunimin tonë, e meriton zellin dhe energjinë tonë pozitive. Kështu që shpresoj shumë që s'far ju të shpjodheni pak dhe të merrni energji të reja për një vit të ri, edhe më pas të përveshim mendjet që 2020 realisht jetë një 100 vjetor i paharrueshëm për Tiranën tonë. Gëzuar festat dhe shumë faleminderit. Faleminderit sekretar. Dere pa humbur kohë fillojmë me miratimin e rendit ditës. Kështu që kemi vendimin për miratimin e programit buxhetor afatmesëm 2020-2022 dhe detajimin e buxhetit Bashkisë Tiranës për vitin 2020 që kryetari sapo relatoi. Kemi vendimin për miratimin e sistemimit të taksave dhe tarifave vendore në qytetin e Tiranës.